Më Roma, mirëse erdhe tek tregimi i ditës. Kam kënaqësinë sot të ndaj një tregim, një propozim me ju, po edhe një mendim që erdhi për shkak të ftuarit që intervistova sot dhe do ta shikoni në dritare në orën 20. Ai quhet Qemal Syfi, është inxhinier në pension i ndërtimit, por ndërkaq inxhinier në funksion i linjave tensionit lartë, në cileve ai është i kushtuar dhe vazhdon të punojë si brenda dhe jashtë vendit, siç bëjnë shumë profesionistë shqiptar, të cilët i mungojnë tregut kur ikin jashtë, por ndërkaq nuk e lënë edhe punën në Shqipëri, edhe kanë merak të madh. Madje sot këtë më tha pasi mbaruam. Ja të tregoj çfarë gjëra që janë gabim këtu përreth, xhiroj një çik tha dhe ti tregoj. Sepse njerëzit që punojnë kanë nuk janë perfeksionistë, siç mendojmë ne, dhe të mërzit ai me kritika. Jo, ata kanë merak, janë të përgjegjshëm. Njerëzit që punojnë janë të përgjegjshëm. Ata e dinë që ne punojmë dhe andaj vinë këtu sepse kjo është një derë e hapur, një dritare e hapur kanat për gjithë njerëzit që kanë për të ndarë merakun e tyre për punët në Shqipëri, siç ishte meraku i inxhinier Syfit për Porto Palermo. A i kështë e parë dy emisione, një emision në dritare i bërë nga Robert Hackman, një anglez, një fotograf edhe udhëtar britanik i cili ishte në Porto Palermo dhe foli mbi pamundësinë e xhirimit brenda, sepse tha nuk lejohet, nuk na u lejua të futemi. Edhe tregoi edhe pse nuk lejohet, foli me shumë kujdes dhe në fund tha është një vepër jashtëzakonshme inxhinierike, një projekt jashtëzakonshëm inxhinierik për shtetin shqiptar. Ndërkaq ai kishte parë Robertin, kishte parë gjithashtu edhe Blendi Vevziu në një emision në televizionin Klan. Kam përshtypjen ai kishte parë rilsa më shumë dhe kjo është një gjë e keqe. Dua ta bëj këtë parantez që nuk shikohet në gjithë emisionin, shikohen rilsa dhe ndonjëherë flitet për fjalitë të shkëputura. Megjithatë, unë nuk e kam parë dhe nuk mund të them a është kështu apo jo. Por ai tha, inxhinieri tha, e kam parë dhe ai ka gabim në tre gjëra. Dua të flas dhe të them që është gabim. Por më shumë se sa të korrigjoj Blendin apo të shtoj diçka tek Roberti, inxhinieri tha, meraku im nuk është ky, është meraku që mbas tyre dy emisioneve u hapën portat. Dhe un pash një hapje porte thasi në 1960, nuk më pëlqeu, tha, nuk hapen ashtu portat. E para, e dyta tha, do të jepet turizmi që do të thot do të iki nga ushtria dhe do të jepet turizmi te zonë. Kujt do të jepet tha? Si? Sepse ne inxhinierët që kemi punuar aty, që ja dim kimetin, ja dim edhe vlerën, kemi një mendim tjetër, tha. Dhe tha mendimin e vetë. Do me thënë, meraku inxhinierit nuk ishte të kritikonte Blendin apo Robertin, dritaren apo Klanin, meraku i ti ishte të tregonte disa gjëra që tashmë tha nuk janë më sekret ushtarak. Ju duhet i dini, po duhet i dini të sakta. Nuk mund t'i thot një kapter në Imar, pa dashur të fyer një njëri që të haportën në Imar, se nuk i di tha. Ne kemi punuar, ne kemi qenë atje. Dhe unë tha kam qenë thjesht një teknik kur punova dhe u aksidentova dhe këtë tregoj, këtë kishte merak. Unë jam aksidentuar, tregoj 4 minutëshin e vdekjes në Porto Palermo. Tregoj 8 mujorin e shpëtimit, i shpëtoj jeta pa pas dhe u rikthyen atë vend përsëri. Dhe bashkë me mua janë plagosur e njerëz të tjerë. Dhe aty kanë vdekur tha gjithashtu 3 vet. Aksident pune. Po 3 tha jo 100, siç dëgjova të thuan. Sepse ka legjenda, ka mite, ka thuar nga të gjitha, po ne duhet të themi të vërtetën, tha, për njerëzit që punuan, për njerëzit që aksidentuan, për njerëzit që i vunë në punë, sepse nuk është e vërtetë që nuk është vënë në punë, për njerëzit që konstruktuan portën e veriut, portën që ka pasur shumë probleme, po që ka punuar tha deri në 97-ën. Vajtëm ne e pam 97-ën nga kur u shkatrua. E pam dhe pam që vodhën çdo gjë ata njerëz. Shkatruan çdo gjë, bën tmerre. Dhe për të Palermo nuk është ajo që shikoni, është ajo që nuk shikoni dhe tregoj për pjesët që nuk duken. Ka për një tregim të jashtëzakonshëm. Inxhinier Zyfi dhe nuk foli vetëm në emër të asaj që ishte parë dhe bërë, po tha flas në emër të kolegëve të mi, me cilët u takova mbasi pash këto emisione. U takuam, folën, jemi të shqetësuar, jemi në merak çfarë do të bëhet pas vend. Duam të themi fjalën tonë dhe duam ta themi në shqip. Dhe e bën këtë sot. Sot, në orën 20, në dritare, ju mund të dëgjoni mendimin e disa inxhinierëve, profesionistëve, të cilët kanë
punuar në Porto Palermo dhe në emër tyre flet njëri prej. Është inxhinier Shemal Zyfi që flet në emër tyre, por unë jam e hapur dhe dua të ftoj në dritare ose ku të doni, por dëshira ime është të vini në Shqip. Të gjithë ju që keni punuar në Porto Palermo, dhe jo vetëm, por që keni punuar në bazat rëndësishme të Shqipërisë. Të thonë me ndimin tuaj, e di, në njerë kur ke një farë moshe, ma dje me kalimin e moshës, për çdo një është kjo, për që të flasë kotë, më thënë e peshon fjallën, edhe më shumë heshë se sa fletë dhe thua, nuk unë më kërkuar me ndimin se të flasë, po ne e kërkoj me ndimin tuaj, ne këtu në dritare kemi nevoj për me ndimin tuaj, ne duham që u të flisni, dhe të ndani me ne tregimin për punën që keni bërë, po dhe qëndrimin për çfarë do bëhet me këto. Se nuk bëhet fjalë për dyqanet e katit parë, që leti marrin ata që punuan, okej, okay, punuan shisin në atë kohë dhe u menduar që ato të shpërndahen. Kjo është diçka më shumë, kjo është siguria e dheu. Jan tunelet që janë ndërtuar për vite të tëra, me një qëllim të caktuar, të cilat, po, mund të kthehen në turizëm, mund të bëhen zona resort turistike fantastike, mund të bëhen pasht një tunel para disa kohësh, ishte magazin Vere, dhe një temperaturë konstante, fantastike, shumë mirë. Dhe mua më duket shumë mirë kjo, duke qenë se unë jam njëri që kushtojmë turizmit. Po ka disa njerëz që mendojnë ndryshe, ta thonë këtë fjalë. Ata e dinë si janë ndërtuar, ata e dinë si janë përdorur, ata e dinë. Do shta e dinë sa më shumë edhe situatën përreth nesh e ndjenë në tepër dhe e kuptojnë se kur frynë erë lufte. Dhe kur frynë erë lufte, nuk flitet për Airbnb, po flitet për tunel ku strahosh kokët në decet, ku të mbrohesh, apo jo vetëm të mbrohesh, po pas edhe të sërmosh në raste se vinë dhe të afrohen. Pra, ata e din, njërësit që kanë projektuar, njërësit që kanë ndërtuar, janë gjallë, janë këtu, janë në merak, janë të përgjeshëm. Janë duke kërkuar që të flasin. Dhe ata janë të ftuar të flasin. Ne në dritare i ftojmë ta bëjnë këtë, duke ju lutur dhe duke thënë merakun që unë kam. Nuk është e vërtet që nuk kemi nevoj të dëgjojmë zërat e njerëzve që kanë punuar dikur. Ma tha Zoti Zyfi, në njerë tha na vjenë rënd të plasim, tha se na duke si dikura i krasimi, ne që luftuam, së është luft kjo juaja, kjo lufta për të punuar, ne kemi luftuar. Në mbrezat e kanë këtë kontratit me njëra tjetrën, po hiq këto frazat që janë normale të një brezi që ka dhënë jetën në ndërtim të shtetit shqiptar dhe gjithçka tjetër është nevojshme. Gjithçka tjetër për të kuptuar si funksionon, për të kuptuar si është bërë, pse është bërë, çfarë mund të bëjmë. Janë zëra të nevojshëm, zëra që vinë nga e kaluara për të dëgjuar. Dhe ata që ka kuptuar shumë mirë janë bizneset private, në të cilat ata njerëz janë depunojnë. Por nuk është mjaftueshëm kur punon në biznes privat. Shteti shqiptar që ka nevojë për ta. Andaj, ne përpiqemi nëpërmjet Shqipit, nëpërmjet dritares, ti dëgjojmë, ti përcjellim këto zëra edhe të ndajmë në një farë mënyrë komunikim mes brezave, komunikim mes kohërave, komunikim mes nevojave që ka një shtet për të zhvilluar edhe për të përmirësuar. Kjo e sotshme është një kontribut i tillë. Nuk na takon Merita, neve i takon Zoti Zyfi që na zgjodhi dhe erdhi këtu kërkoi të fliste. Foli. Basti do doja të flisnë të tjerë. E filloj me Porto Palermo. Vazhdoj me të tjera. Me të tjera, nga ato që ne i quajmë mistere. Nuk janë mistere. Thjesht, për ne janë mistere se nuk i njohim. Ne nuk futemi, vëm që në dritë celulari dhe themi, wow, wow, sa bukur. Kam punuar njerës aty. Kam punuar njerës. Ata duhet flasin. Kështu që jeni të mirë të ardhur në dritare, kudo qofshi, dhe në qofë se nuk flasin dot ata, se nuk munden, se mosha ka bërë vetën, se jeta ka bërë të vetën, fëmijët e tyre që i kanë dëgjuar çdo darkë të tregojnë për punën, ata që kanë pasur sekrete ushtarake nuk flisnin, por ata e dinë më pas se ku punonin prindrit, unë i ftoj të gjithë të flasin në dritare, në Shqip. Një email larg jemi. Madje po doni një Instagram, një Facebook, na shkruajnë në gjitha adresat tona në rrjetet sociale dhe vetëm na tregoni për çfarë doni të flisni. Jeni të mirë se ardhur. Është një kënaqësi e arsyeshme të dëgjojmë për njerëzit që ndërtuan Shqipërinë. Intervista e sotshme është në orën 20, është në dritare, mos e humb. Intervista me inxhinier Shemal Zyfi. Ndërkohë, unë jam në pritje të tjera intervistave nga ju që punuan në Porto Palermo dhe folët me inxhinier Zyfin,
E janë i flisni këto. Njëri dërgoj një shkrim, për shumë, inxinjer Salilari, do të abotoj sot edhe atë. Shiko, ajo është e kritik, ishte një kritik për Blendin. Në fakt, Blendi foli më shumë, Roberti, duke që një uaj, Roberti Akman foli më pak, dhe të regoj sa i hapitur ishte nga ajo punë, dhe sa Blendi foli më shumë dhe tha që ishte një dështim dhe një harxhim parash. Gjë që nuk e pranojnë njerëzit që punuan, dhe zoti Salilari kështë bërë një shkrim ku i përgjigjej Fevziut, mua nuk po pëlqen kështu që ai kolegu e ka gabim dhe ai ta kritikojmë, se nuk është një gjë e bukur, por nuk është problemi për Blendin apo për Robertin. Problemi është për Porto Palermo. Se cili që ka punuar duhet thotë vete, parë nuk ka rëndësi duke ai e tha gabim, ai gazetari, por nuk kemi si të dim ne, nuk kemi si të dim. Prandaj ne do të dëgjojmë juve të flisni. Faleminderit. Regjistrohu tek dritara dhe Ludina Xhunga, bëu pjesë e dy kanaleve tona që po rriten, që po shtohen, që po përmirësohen dhe po të presin. Faleminderit.